Nëse ti ma fal, titulohet kënga më e re e Alban Mehmetit që është publikuar këtë ditë e që është pritur mirë edhe nga adhuruesit e tij. Break Records ka bërë muzikën dhe ka shkruar tekstin e këngës. Videoklipi është realizuar nga produksioni Entermedia. Alban Mehmeti dihet që është i angazhuar edhe në mbrëmje të shumta. Në një intervist për emisionin Bes, a i ka treguar që është punë e lodhshme, për si pas ti, familia mbetet për kushtimi primar për të. Me punë gjitha, me punë arrijet gjithka, dhe kër ke ki përkrojnë e familjes në përgjithsi, dhe më thonë, si që ka mëne nga gjithë familje, normal që mund në mja dalë gjithë, dhe se në këto nuk e kam veç hobi që e bëj, po e kam edhe punë, jetoj prej saj, kështu që natyrisht e kam edhe përkrojnë e familjes, dhe gjithmonë i gjem ato kohën e duhur për gjithçka. Alban Mehmeti ka treguar për planet e tij në të ardhmen, që do të jetë një balad, po ashtu edhe ndonjë projekt tjetër veror. Tash këtë muaj kam menduar me realizu edhe një balad. Mirë po, me qenë se vera natyrisht kërkon më tepër ritëm edhe kësi, edhe e menduam prap me shty baladën ka shtatori, edhe me ardh prap me një ritëm. Kështu që po besoj që do të jetë ritmike prap, aty ka qershori besoj, tash nuk e di saktësisht mundem me dhënë gjë. I pyetur sa do të kthehet me ndonjë bashkëpunim me Adrian Gogjen, pasi që projekti fundit Ama Fal është punuar në studion e tij, ai nuk e ka përjashtuar mundësinë e një bashkëpunimi të tillë. Tash është shumë herët me fol në shtabrat punë, unë gjithmonë këm bashkëpunu me kompozitor të ndryshëm edhe me producentat ndryshëm, nuk është që vendosi veç me një njeri më marë. Mirë po, nëse, do me thonë, nëse me qenë se po e shë, jo nëse po e shë që kjo projekt po e esë mirë, besë që ka mundësi që edhe një projekt shumë shpejt, normal mas 2-3 muive ta lansojmë me prapë me Adrian Gogjen nëse ve shkojmë kjo qysh ka fillu me shku. Nuk është se kom mendu edhe se kom pyt edhe Gogjen, mirë po të shofim tash, kjo gjithmonë varet prej suksesit kësaj kongë edhe prej projektit që mundet me ofru. Lele, ka qure leti, lele, ka qure leti. Dihet se Alban Mehmeti ishte pjesë përbërëse e grupit Aurora. Ai ka folur edhe për këtë grup dhe raportet që ka me kolegët e tij. Në që ndoshta ne farë bashkëpunimi veç për ata që dëshirojnë me në ndëzhu se rikëthim më këthy pra bashkë se Aurora nuk vese që do të këtë forma. Jo, me ndovan bashkëpunim kështu, jo po, si... Po, në i kongë për qef, për shambull që shkemi po edhe grupe botnore që kam bo për shambull në i rikëthim momental për nej projekt caktum, ashtu ka mundësi, pse jo, ne kongë me gjithë që. Mirë po, rikëthim si grup nuk besoj që do të ketë më asë njerë.